Familja ime mundësohet nga hagis dhe panavit. Mirë që gjemë të dashur mirë të emisionit Familja Ime, po takohemi bashkë edhe këtë vikend në emisionin tonë. Sot në emision do të flasim për sindromën paramenstruale, e cila shfaqet tek një numër i madh i femrave në mosha të ndryshme. Pse shfaqet kjo sindrom, çfarë simptoma ka, si trajtohet e shumë detaje tjera, do të mësojmë në studio nga mysafirët tanë që për sot janë. Doktor Dërgut Aliu, ginekolog obstetër, Belinda Alili, psikologe, Arbresha Fazliu, gazetare dhe moderatore në Klan Kosova, e cila do të ndajë përvojën e saj personale pikrisht me këtë sindrom dhe këto simptoma, dhe padyshim nuk mungon edhe kolegja ime Agnesa Demaj, e cila çdo herë na sjell materiale nga bota. Por fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregull të këshillave. Përshëndetje, tema ime radhës në rubrikën Familja Ime është osteoartroza e nyjeve të mëdha. Osteoartroza e nyjeve të mëdha definohet si sëmundje degeneruese e nyjeve, e cila përcjellet me dëmtim progresiv të kërcës nyjore dhe kockës. Dy nyjet më të mëdha të cilat preken nga kjo problematikë janë kërdokulla dhe gjuri, për shkak se ato mbajnë peshën më të madhe të peshës trupore dhe gjitha lëvizjet tjera përcjellëse. Faktorët dhe shkaktarët që janë përgjegjës për këtë patologji ndahen në dy grupe. Në grupin e parë hyn faktorët të cilët janë të ndryshueshëm. Ata janë lëndimet e ndryshme të nyjeve, të cilat pacienti i ka pasur në kohën e mëparshme. Pastaj, profesionet e caktuara të cilat kanë ngarkesë të mëdha fizike dhe si puna e sportistëve ekstrem ose punëtorëve fizik që ngrisin pesha të larta ose profesionet e tjera të cilat ndikojnë që gjuri të rrinë në pozita jo fiziologjike. Faktor tjetër është pesha e lartë trupore, e cila është një prej faktorëve i cili mund të ndryshohet nëse pacienti ka vullnet, dhe muskulatura e dobët rreth nyjeve, e cila mund të jetë përgjegjëse për shkaktimin e osteoartrozës. Në faktorët pa ndryshueshëm hyn gjinia. Këtu prap mund të theksojmë se gjinia më e prekur është gjinia femërore. Faktor tjetër është trashëgimia, për shkak që të disa antarë të një familje mund të haset më shpesh kjo problematikë, dhe mosha, që realisht kjo është një problem ekskluziv i moshave të vjetra, dhe në fund vjen shprehje edhe raca, ku sipas studimeve të ndryshme është vërtetuar se personat me ngjyrë kanë më pak probleme me osteoartrozë se sa racat tjera. Ndryshimet e osteoartrozës prekin tri struktura kryesore. E prekin kërcën, mbështjellësin dhe kapsullën, si dhe kockën. Kërca e humb elasticitetin e vet, e humb trashësinë dhe e humb efektin lubrifikues. Mbështjellësi dhe kapsulla trashën, pezmatohen dhe krijojnë sasi më të shtuar të lëngut nyjor, ndërsa kocka në vetvete, si pasojë e fërkimit jo normal, krijon erozione, gryrje, cista të vogla dhe rritje anësore të kockës në formë të osteofiteve. Klasifikimi i osteoartrozës së gjurit dhe kërdokullës bëhet në baza të radiografike, do thënë në bazë të rëntgenit të kërdokullit dhe të gjurit. Sa i përket pasqyrës klinike, pacienti ankohet për dhimbje. Dhimbja mund të jetë
edhe ditën, edhe natën, edhe gjatë qetësisë, edhe gjatë aktiviteteve fizike, varësisht prej gradës në cilën ndodhet sëmundja. Pastaj, kemi kufizim të lëvizjes, pacienti mund të ketë probleme në shtrirjen e gjurit ose në mbledhjen e gjurit, do të thotë kemi humbje edhe të funksionit të nyjes, si dhe entja është gjithashtu një shenjë e cila e përcjell shpesh këtë patologji, po nuk është e përhershme, është kalimtare dhe mund të vijë në shprehje brenda vitit 4-5 herë të kenë pacientët problem me këtë shenjë dhe gjithashtu pacient përjetojnë shtangimet nyjes, kërcitje të nyjeve, bllokim të nyjeve dhe instabilitet. Diagnostikimi është shumë i thjeshtë. Diagnostikimi bëhet në bazë të ekzaminimit klinik, në bazë të shikimit të pacientit dhe me anë të një radiografie të thjeshtë, me një rentgen të thjeshtë. Dhe normalisht që edhe mosha shkon në favor të diagnostikimit më të lehtë, sepse ekskluzivisht mosha e vjetër janë të prekur nga kjo patologji. Trajtimi i osteoartrozës është mjaft kompleks. Ai është i ndryshëm për forma të ndryshme. Për forma të lehta, trajtimi është ndryshimi i stilit jetësor. Pacienti duhet të mirret me aktivitete të ndryshme rekreative për rritjen e lëvizshmërisë së nyjeve dhe po nuk do të ketë ngarkesë gjatë lëvizjes atyre nyjeve. Pacienti preferohet të mirret me aktivitete të ndryshme sportive pa ngarkesë, siç është noti, bicikleta dhe ushtrime të ndryshme aerobike. Këto ndikojnë në rritjen e lëvizshmërisë së nyjes dhe nikosisht nuk shkaktojnë ngarkesë shtesë. Pacienti duhet patjetër të bëjë rënje në peshë, nëse është mbi peshë. Nëse ka dhimbje të cilat pacienti nuk mundet t'i menaxhojë pa barna, duhet patjetër të marrë edhe barna antiinflamatore jo steroide. Realisht këto janë barna të familjes së ibuprofenit. Dhe forma të ndryshme të terapisë fizikale, të cilat e rrisin lëvizshmërinë e nyjes, e forcojnë muskulaturën përcjellje, e tonifikojnë atë dhe bëjnë nyjen më të lëvizshme. Në këtë kuadër preferohet shumë edhe terapia fizikale dhe qëndrimi në banja terapeutike. Sa i përket formave mesatare, të cilat janë më të avancuara, përveç këtyre që thash më sipër, duhet që pacienti të marrë edhe suplemente të cilat janë me përbërje të glukozamines, kondroitines, acidit hialurinik dhe kolagjenit. Këto preparate mirën në formë orale, por në rastet caktuara mund të jetë e nevojshme që pacienti të marrë edhe injeksione drejt për drejt në nyjen përkatëse, në gjuhë ose në kërdhokull, të cilat janë me përmbajtje të acidit hialurinik dhe të cilat e rrisin lëvizshmërinë e nyjes, e bëjnë lëngun brenda nyjor më lubrifikues dhe nyja ushqehet më mirë me substanca shëruese ose mjekuese. Ndërsa sa i përket formave të rënda, në forma të rënda, mjekimi definitiv për osteoartrozë është implantimi ose vendosja e protezës totale, që ka nënkupton zëvendësimin e nyjes me materiale të huaja, materiale metalike, keramike dhe plastike, të cilat pasi që implantohen në pacientit i largohet dhimbja dhe i kthehet lëvizshmëria e munguar e nyjes. Pas rubrikës tonë të këshillave, jemi kthy prapë në studio e paralajmërova në fillim të emisionit mysafirët të cilët do të flasim për sindromën paramenstruale. Çfarë është kjo sindrom, si shfaqen simptomat e saj, a trajtohet, nëse po si trajtohet e shumë pyetje tjera, do të marrim përgjigjet nga të ftuarit tanë. Mirë se erdhët në studio, faleminderit shumë për kohën tuaj. Doktorun, po du me fillu me juve për shkak që sindroma paramenstruale nuk është një sindrom që shfaqet te një moshë të caktuar. Kjo shfaqet tek të gjitha moshat edhe nuk ka ende ndonjë shkaktar i cili është gjetë si ai është i vetmi ose shkaktari që shkakton këtë
sindrom? Vetë emërtimi sindrom do të thotë përfshin shumë simptome. Do më të nuk është që e ka një simptom edhe definohet edhe shumë letë zgjidhet taj problem kur është një simptom. Kur është si sindrom, të çdo smundje është pak ma problematike dhe zgjidhja problemet. Moshat në cilën paraqitet që ta parapërsisht dihet, po është një moshë prej 20 deri në 40 vjeçare, ku janë simptomet pak ma të shprehuna, edhe efektet të ato femra janë pak ma të mëdha. Pse paraqitet? Supozohet, edhe pse nuk dit, është edhe ndikon edhe faktori gjenetik. Shumica femrave në histori e japin ato se edhe dikush për familjes tyne ka pas. Do të thonë, ekziston e baza trashëguese, normalisht nuk trashëgohet te çdo kush, po baza e trashëgimit ekziston. Paraqitet përveç bazës trashëguese, paraqitet edhe te femrat që pak mirën me aktivitete fizike. Është e njoftën ajo që femrat që janë pak ma pasive në aktivitetin fizik, simptomet janë pak ma të shprehuna. Është një formë tjetër e paraqitjes është edhe mungesa e vitaminave përgjithshme, si vitaminës B6, vitaminës E, magneziumit, sidomos ato femra që kanë mungesë, kanë probleme edhe me dhimbjet e eshnave, nyjeve, këtive probleme që janë pak ma shprehë se te asnjë femër nuk është që vetëm një simptom, dominojnë minimum 3-4 simptome që janë. Disa zgjidhin problemin duke marrë vitamina, vitamina. E kështon problemit që paraqitet te disa femra të cilët për shkak mungesës sheqerit paraqiten edhe këto. Mirë, në këto raste nuk shumica femrave ndoshta për mosdijes gabojnë marrin sheqer edhe mendojnë që ashtu zgjidhet. Supozohet që marrja e sheqerit nëpërmes brumrave, brumi ku është sheqeri prezent aty, e ka efektin më të madh në zbutjen e simptomave. Zbutjen e simptomave, se them drejt eliminimi i plot i simptomave premenstruale, gati se pa mundën është deri në moshën fertile të gruas, për shembull, se mas moshën fertile kur ovaret fillojnë mos me prodhu hormonet caktuar, atëherë bine edhe problemet e sindromit premenstrual. Përveç këtyre simptomave ginekologjike, dhimbjeve dhe të tjerave të cilat do t'i flasim edhe tu që në emision, ka shumë simptomat cilët lidhen shumë me depresionin, shumë me stresin, me një ndrim të humorit. Pse ndikon kështu i Belind? Atëre, përderisa janë simptome, gjithmonë janë të menaxhueshme. Duhet me u marrë, domethënë me lexu shumë paraprakisht për këtë pjesë, dhe me u lumtu problemin, domethënë me pa kur fillon. Ndoshta situata komplikohet tutje kur bëhet sindromale, më thënë kur bëhet sindrom, atëre sindroma premenstruale ka disa vështërsi që i tha mjeku. Mirë po e rëndësishme është që me po a fillon ka dita e 11 pas ciklit, sepse dije që është 28 ditë te një shumicë e caktuar, sepse ka dhe prolongim më gjatë. Dhe në qoftë se fillon nga dita e 11 pas përfundimit të ciklit, dhe zgjat ndoshta edhe 3-4 ditët e para gjatë ciklit dhe përfundon pas fazës folikulare, atëherë është ma pak, atëherë kjo është pjesa problematike, është sindromale, dhe më thonë është sindrom premenstrual. Ndërsa simptomale është kur ekzistojnë 5 ose 6 simptome, që është ndryshim i shpesht i humorit, ka nevoj për me ngrën më shumë, ose janë disa tipet ushqimeve që i kanë më shumë dëshirë, le të themi. Pastaj e ndjen një farlodhje kronike për gjatë gjithë kohës. Mirë po, kur është në pjesën simptomale, zakonisht fillon pas ditës 14 dhe këto lloj shqetësimesh ndalen me njëherë në ditën e parë të ciklit. Më thonë me lëshimin e gjakderdhjes se përfundon edhe dhimbja dhe dëshira për të ngrënë, pastaj kjo lodhja, humori përmirësohet, mirë po çka është shumë e rëndësishme është që në kontinuitet kur fillojnë domethënë këto probleme me u pa edhe me u bë le të themi një diagnostifikim i drejtë i të gjitha rasteve që vinë dhe kërkojnë ndihmë, sepse munden me qenë të komplikuara me smundje organike së pari, deficienca hormonale që
ose ngritjet hormonale, varsisht prej cilës hormon kanë, për shembull, se zakonisht edhe gjatë kësaj periudhe hormonet lëvizin, edhe estrogeni, progesteroni, po edhe serotonina lëviz në organizëm, dhe në qëse nuk kthehen në normalitet, mandej pasojnë problemet që generalizohen edhe në fushat të tjera. Është shumë e rëndësishme kur mirët historiku dhe paraqitet problematika me pa a ka vetëm problem emocional, a është edhe në sferën emocionale, a është edhe në sferën e sjelljes. Mo përjashtu të gjitha çrregullimet psikologjike duke filluar nga të gjitha smundjet bipolare, pastaj depresioni madhor, fazat e ndryshme të depresionit që janë, edhe një lloj depresionit që lidhet me këtë periudhë të kohës tek femrat, që quhet depresioni dismorfik, që dismorfik do të thonë që e përfshin të gjithë gjendjet, generalizohet edhe në sjellje edhe në humor. Kështu që nëse bëhet përjashtimi të gjitha këtyne, edhe është vetëm simptomale, është shumë ma lehtë të trajtueshme. Nëse është sindromale, prapë është lehtë të trajtueshme. Nëse ka insuficienca hormonale, ato përmirësohen. Nëse ka insuficienca të vitaminave, shumë bukur e tha mjeku, edhe ato merren shtesa. E rëndësishme është që gjithmonë duhet me kuptu si një proces që është shumë normal. Abresh, si e ke vrejt ndoshta simptomat, ose si e ke ditë që duhet të orientohesh teknik, ose për me identifiku që kjo ditët para ardhjes së ciklit janë shqetësimin e ti vetëm? Në fillim nuk është se e kom vrejt, edhe pastaj e kom gatru me gjasë kom mendu që është për shkak të profesionit që e kom. Stresi që e kemi gjithmonë edhe presioni i kohës. Pastaj e kom mendu që me gjasë është veç për atë arsye edhe nuk është që kom diçka, po pastaj muj për muj, gjithmonë njëjtë. Kjo fillon 11 ditë para se më ardhë cikli menstrual. Në fillim janë çrregullime thëmë në ushqim. Nuk mundesh me kontrollu? Han shumë. Edhe i përzin ushqimet, lloje të ndryshme. Edhe pastaj është pak problem me u koncentru, ndonë se nuk e besoj që se cila grua e manifeston në të njëjtën mënyrë këto. Pastaj është ka entja e gjinëve, është pak, e besoj që është pjesa më e madhe e femrave, ndoshta është edhe normale kjo pjesë, edhe po pak problem më i madh është kjo pjesa e, në fakt, mungesë me u koncentru, është pak problem. Sidomos në profesionin tonë, Arbresh. Profesionin tonë është shumë zorë me ja dalë, pastaj edhe nuk e di, është, kur ki probleme u koncentru, është shkakton edhe të lashe tjera, është kjo pjesa kur neve si në profesion besoj që shumicës femrave që e kanë këtë problem, me kry punën si duhet, me ndëgju njerëz, edhe komendu në thash shumë ma herët që është për shkak të profesionit, po vit pas viti, vetëm përshtohet. Stresi se po të ndërpej, edhe stresi i rrit sindromin premenstrual. Vetë natyra punës, nëse dikush është i predispozum për problemin me sindromin premenstruale, ngarkesë dhe stresi, pastaj veç shka i rrit edhe ma tepër. Ato ajo është e ditme dhe shkencëtarisht dihet që e rrit stresi problemin. Po, ka problem në disa raste dhe me flejt, është pak problem, insomnia, gjumë nuk të merë, ose ka raste tilla me njëherë. Nuk është të them muj për muj njëjtë, pastaj në ditën kur vjen cikli menstrual, gjithçka kthehet normalitet, që ditën e parë. Doktor, këto çrregullime, nëse mund t'i quaj, të cilat i përmendi pak Arbresha, gjithmonë thuhet nga më të vjetrat që na këshillojnë, nëse ke kësi probleme në rini, pasi që të bëhesh nuk do të kesh, apo këto nuk lidhen pastaj me kohën e prodhimit. Unë e thash edhe më herët, për shembull, predispozita gjenetike ekziston. Nuk është të thonë që çdo kush e trashëgon këtë problem. Mund një nanë të ketë 3 fëmijë, 3 vajza, njëna vajzë e trashëgon. S'është të thonë të gjitha. Është që ato që e thash simptomet e rriten, të dikush që e merr punën me seriozitet pak më të madh, edhe ka ngarkesë psiqike atë punën që e merr. Edhe normal sindromi rritet problemet që dikush mund të ketë, për shembull probleme të me pagjumësi,
Dikush i ka shumë probleme edhe me tela, harresën, pagjumësinë, ngarkesën psiqike, se në krahasim me dikush që bje edhe në depresion, tërhiqet. Ka edhe asi që tërhiqet. A mundesh me tregu cilat janë simptomat më të zakonshme që zonja që na shikojnë, besoj që do t'ju mundësoj pak me u orientu që me kërku ndihmën e doktorit ose se gjitha besoj që ato zonja që e përjetojnë këtë sindrome mendojnë si gjë normale, që në fakt është normale, po hezitojnë me shku te mjek ose diçka tillë mendojnë hajtë se cila periudhë gjithmonë, sepse nga sa kam lexuar 3 në 4 femra e përjetojnë këto. Po, është relativisht numri i madh i femrave që kanë bides paku pak probleme me sindromin premenstrual. Qoftë me harres, qoftë me ngarkesë psiqike, qoftë me shtimtoreksit për ushqim. Pa kontrolluar. Pa kontrolluar. Çdo femër ndallohet në atë. Problemi ndoshta i madh është që pak femrat hezitojnë. Pastaj kërkojnë ndihmën e në rënd parë mjeku, ginekologët. Mirë po, këtu është edhe i problemi, ndoshta të na në këto treva tona që nëse ginekologu i thotë duhet konsultohesh me një psikolog. E mendojnë që... Si të na ende su kriju ajo vedia që shumë ma mirë është të shkosh të një psikolog, të konsultohesh, bisedosh, se psikologu nuk t'je barna, se të shkojsh të dikush, të mersh barna, që ma dam bojnë që ato barna që konsult me psikologën. Unë zdi pajtona, a pajtojt psikologë, po të na ende su kriju ajo biseda. Simptomat që janë... Simptomat dallojnë, të gjdo femën dallojnë. Personin në person. Ka person që është në ato momente pak ma agresiv. Ka person për shembull që bjen mendime dhe sikur ka harru dishka në moment që si kujtohet edhe është në mendime. Ka person që është me dhimbje. Personaliteti, me dhimbje. Ka me dhimbje të nyjeve, të neshnave, do me thonë ka persona që në qëto ditë bëhet një ajtje në ndëkurës e indit indyror, bëhet një ajtje, ashtu që ka raste kur duhet t'jipëm edhe diuretik për me zbrazat ujim për organizmit se kryohet. Problemi me dhimbje të gjive është sidomos të ato kur kanë probleme dhe hormonale. Si me prolaktin edhe me hormone tjera, se ndodhë dhe prolaktina, për shkak stresit, prolaktina demongrit edhe me pas probleme me gji, me dhimbje dhe me ajtje. Ka raste kur edhe barku është jashtëzakonisht i frim. Kjo është këtë çështje hormonale, apo jo? Dominojnë çështjet hormonale, po është edhe qaj sindrom që pequmë me shumë shka, jo veç hormone, edhe me shumë shka tjera. Ibelin, sa është e letë kur i ki ata mekanizmat në brojës, po e që kështëmish, kur i din që 11 ditë para ciklit ti do t'jesh në këtë gjendje, dhe sa është e letë ta menagjash, apo sa është që vjen është gjithmonë vështire menagjush me situata. Kjo ndoshta lidhet shumë me strukturën e personalitetit dhe me vetë pjesën se sa e menagjon një person, edhe veten e tij, po dhe rutinat që i ka. Nuk është e lehtë, sepse çdo herë din që nëse fillon në këtë fazë, nuk është e lehtë për t'u menagjuar, mirë po nuk është e pamundur. E rëndësishme është që ndoshta para se të bëhet diagnostifikimi i sindromit, mjekët duhet të ndajnë kohën e nevojshme për pacientin për ta dëgjuar. Përjashtohen smundjet, tham, organike, sepse zakonisht ndonjëherë na kemi tendencë që ti neglizhojmë ankesat e pacientëve. Në tipin që është sindrom premenstruale, kalon e tjera, mundet me u kompliku me për shembull endometriozën, që është një problem shumë i madh te disa femra dhe është problem i cili shkakton dëme pastaj ndonjëherë dhe të pariparueshme. Dhe çka është shumë e rëndësishme është që mos t'i marrim të gjithë pacientat të njëjtë. Më thënë, secili prej tyre duke ja u generalizu problematikat, se dikush ka probleme me humorin, dikush ka probleme me gjumin, dikush me oreksin
diabetesen e tjera, po të gjithë njëjtë nuk i kanë. Po, e qartë. Dhe pastaj, ndoshta tek ne koha është më e gjatë në seancë dhe të dëgjuarit është më aktiv, po themi, dhe ti mandej lidh një situatë me një situatë tjetër, lidh ankesën për shembull dhe shef në çfarë situata apo paraqitet më shumë, a është me tipin e stresit që është stresi i punës për shembull, të cilin e menaxhon shumë lehtë, mësohen klientat të diskriminojnë llojet e streseve dhe pastaj të përgjigjen në mënyrë adekuate. Mandej është shumë e rëndësishme menaxhimi i kohës, është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse jo këto simptoma janë me të njëjtën frekuencë të dhimbjes, për shembull nëse janë jo gjatë gjithë ditës, ose ka periudha të ditës për shembull kur janë më të mëdha, mëngjesi dhe darka janë më vështirë të përballueshme, për atë dhe këshillohen aktivitete ndoshta relaksuese në mëngjes dhe në mbrëmje, se mandej dita vazhdohet normalisht, nuk ka ndonjë problem. Por, pra po themi te smundjet ose çrregullimet psikologjike është shumë e rëndësishme që të ndahen. Nëse është në kuadrantin e problemeve të depresionit dhe vija dhe ky problem, pastaj duhet të trajtohen të dyat njëkohësisht. Psikoedukimi bëhet veç për secilën problematik, ndërsa me psikoterapi normal që punojmë tek pjesa e depresionit, ndërsa te pjesa e sindromës premenstruale vetëm psikoedukim, sepse mas mirë e din personi që është përjetu se si me e menaxhu këtë pjesë. Ndoshta ka nevojë për një informacion shtesë, mirë po rutinat e tij dritore ose këto mekanizmat që i përmendet ju, janë ndoshta pjesa më e rëndësishme që atyre ju hen në punë, ndoshta si padashje, neglizhojnë ose për ironinë e fatit janë lodhur duke provuar dhe mjafton një ndryshim në rutinë dhe ajo bëhet pastaj më lehtë e përballueshme dhe shumë më thjeshtë e menaxhueshme. Fatmirësisht se cilin e më shumë po foljet për këtë problem, edhe sidomos rriti, kolegët dhe familja janë ata cilët duhet me kuptu kur një grua kalon në për një fazë të tillë. Në histori kemi sjellë disa prej klubeve të grave që janë po pikërisht për me diskutu apo për me fuqizu këtë kujdesin që duhet kenë ndaj tyre më shumë gjatë fazës premenstruale, ndërkohë kemi edhe disa prej ligjeve që i kanë marrë disa kompani që pikërisht në këtë pjesë më dhon pushim apo orë më shumë të lira atyre grave që kalojnë në këta. Shohim. Dhimbje koke, barku dhe gjoksi, acarem, lodhje, kriza e të qara. Këto janë disa nga simptomat e sindromës premenstruale. Jo të gjithë e kuptojnë kur një grua është duke kaluar në këtë fazë, apo edhe e keq interpretojnë kujdesin ndaj tyre. Gratë ndryshme në botë kanë marrë përsipër vetë menaxhimin e kësaj situate, duke krijuar klube ku i ndajnë eksperiencat e tyre. Ato të cilat kanë më shumë nevojë për këshillim janë adoleshentet, të cilat nisin të përballen me ciklin menstrual dhe me sindromën premenstruale. Ndërkohë, kompani të ndryshme kanë planifikuar që të futin një politikë për gratë me cikël. Kjo bëhet me qëllim që t'u lejojë atyre grave që gjatë kohës që janë me cikël menstrual të marrin një ditë pushim dhe më pas ta kompensojnë atë ditë. Pushimi menstrual ekziston në Japoni, në disa pjesë të Kinës, Korenë e Jugut dhe në Taiwan. E kemi ndikur materialin e Agnesës, ndërkohë para se të vazhdojmë bisedën me të ftuarit tanë. Në studio është koha t'i falenderojmë bashkëpunëtorët të emisionit Familja Ime, që janë hagis përqafimi më i mirë i foshnjeve për lëkurën e tyre dhe për mbajtjen e lëkurës e tyre pa irritime, falë testimeve nga dermatologët që janë bërë dhe kualitetet që ato kanë qoftë llojet e pampersave apo edhe llojet e letrave të lagura. Dhe Klan Kosova, një firmë farmaceutike e cila në tregun kosovar na ka pajisur me një gamë të madhe të llojeve të banave të ndryshme si për fëmijë dhe të rritur, të cilat përveç që janë kualitative, ato kanë edhe një çmim të arsyeshëm dhe mund t'i gjejmë lehtë në
pothuaj se çdo farmaci në vendin tonë. Në emision jemi duke folur për sindromën paramenstruale, një sindrom kjo e cila është mjaft e pranishme tek një numër i madh i grave dhe vajzave të reja po ashtu. Doktor, nuk e di a konsiderohet pjesë e sindromës paramenstruale dhimbjet që shkaktohen një ditë para ciklit ose edhe në ditën e parë të ciklit? Të cilat disa për tyre i përjetojnë? Me ardhjen e ciklit nuk konsiderohet si sindrom premenstruale. Ajo ma tepër konsiderohet si dismenore, kështu ne e quajmë, domethënë është dhimbje menstruale që paraqitet sidomos te vajzat e reja. Sidomos te vajzat e reja paraqitet edhe në shumicën e raste me lindje, me shtatzaninë e parë ato eliminohen. Shumicën e raste eliminohen. Dismenore, normalisht nëse s'ka do një problem tjetër, për shembull farciste, endometrioze apo diçka tjetër. Ama dismenoreja si dismenore, zakonisht shumicën në raste tërhiqet me shtatzaninë dhe lindjen e partës. Bilin, simptomat e sindromës paramenstruale a mund të lidhen me shtatzaninë dhe të jenë të na përcjellen gjatë shtatzanisë apo nuk kanë të bëjnë ndoshta me të? Jo, sepse në shtatzani nuk ka cikël menstrual, ka ndoshta fillimet e shtatzanisë dhe munden me qenë pak si... Në kohën e njëjtë të ciklit, po. Ndoshta si vinë si shqetësim, ose nëse sindroma ka qenë shumë e vështirë, po themi, mandej femrat e kanë tendencën që edhe nga frika që e kanë përjetu, ndoshta ta ndinë këtë diskomforte. Mirë po tutje pastaj jo, nuk ka probleme. Çka është shumë e rëndësishme dhe bukur që e solle është që zakonisht dikush që ka të ngjarë që ka përjetuar depresion postnatal ose pas lindjes, ka pas shumë probleme para lindjes. Do të thonë sindroma e tyre premenstruale ka qenë jashtëzakonisht e vështirë. Dhe mandej menjëherë pas ardhjes në jetë të bebit dihet që vijnë fazat e tjera dhe kjo është mandej përjetohet, nuk po themi të gjitha rastet, po se një pjesë e tyre kanë të ngjarë që përjetojnë depresion postnatal. Ose edhe personat të cilët kanë pasur fazat të ndryshme të depresionit, çrregullim bipolar ose problemet të tjera të personalitetit, kanë të ngjarë që tutje pastaj të zhvillojnë këtë problematikë. Po, këtë problematikë. Arbërish, desha me shtu diçka se desha me të vetën e për trajtimin që e bën ti. Po, dhe në këtë pjesë dashta me lidh me doktorin, besoj që një pjesë e zonjave, ndoshta është mirë me shku pak më shpesh te doktori me i bo analizat për shkak që ndoshta doktori do të kishte mundur të na sqaron te këtë pjesë, ka shumë zonja që kanë probleme ose në fakt kanë mungesë të vitaminave të caktuar, edhe kjo e vështirëson pak më shumë. Personalisht unë nuk e kam ditë, e thash edhe më herët që kam menduar që është pjesë e stresit, po vitamina B3 që është shumë e nevojshme edhe për trupin, pastaj ndihmon edhe për lëkurën, me aq sa kam informata unë gjithmonë. Edhe B6, pra nuk është ndonjë po se bari që është i rrezikshëm që ka efekte anësore që duhet me marrë, është thjesht vitamina B3. Aq sa po flasim për rastin tim gjithmonë, B3 dhe B6. Por ti e ke bërë konsult me mjekun apo? Po, këto janë ato që të ndihmojnë shumë. Shumë, është dhe unë kam pas mungesë vitamine B3 dhe kur kam fillu me marë, një mend ka shumë shpejt ka fillu edhe me u përmisu gjendja, po vazhdimisht duhet me marë ato për shkak që besoj që se cilë trupi njeriut ka nevojë për këta vitamina, pastaj nuk e di sa lidhet, ndoshta gjendja bëhet edhe më keqe kur ka dhe mungesa tjera vitaminës, unë kam pas mungesë të madhe, shumë të madhe të vitaminës D, që në Kosovë kemi pothuajse të gjithë. Nuk është që u përmisu gjendja edhe kur e kam përdor B3-shin, derisa e kam kuptu që kam mungesë vitaminës D, pastaj çdo herë më shumë situata shkon të u stabilizu. Po, çka desha me pyet doktorin edhe zonjën Linda nëse veç kishin mujt me sqaru këtë pjesë, nëse kjo sindroma paramenstruale ka simptomat ndoshta gati, nëse jo prafërsisht të njëjta me çrregullime tjera, po e flas për pjesën ginekologjike, pastaj edhe atë psikologjike, se doktore përmendë këtë pjesën e entjes fryerjes së barkut, pastaj të gjinëve, po ka ndonjë pjesë ginekologjike të vezoreve ose diçka tjetër që zonja duhet ta kenë parasysh që mos t'i neglizhojnë dhe duhet shkojnë urgjentisht te mjeku ndoshta.
si pjesë e simptome dhe si pjesë e probleme që shkakton sindromin premenstrual, janë edhe çrregullimet hormonale që shkaktohen. Po, që shkaktojnë ejtjen. Po, edhe ejtjen edhe çrregullimet hormonale, se shumë shpesh, për shembull, sindroma premenstruale mos thom eliminohet, po dukshëm zoglohet me përdorimin e kontraceptive. Përdoren kontraceptive edhe dukshëm përmirësohet gjendja e përgjithshme. Se është, të më thonë, një mungesë e hormoneve edhe sidomos tableta jasë që në kodë fundit përdorët që nuk e shton peshën të personit. Po sa kanë efekte anësore, doktor, këtu me i përdorë këto? Nuk kanë efekte anësore nëse përdorën për shkak një periudhë për marshema 2 vjeçare, pastaj pauzë 2-3 muaj, pastaj një kohë, nuk kanë ndonjë efekt anësor, sidomos tash kodë fundit që përdorën hormone që kanë shumë pak efekte anësore, se hormonet që janë përdorur përpara kanë shtu peshën, desht e padosht e kanë shtu peshën të pacienti. Kodë fundit kemi asnjë lloj hormone që me të vërtet nuk e shtojnë peshën, mirë po e rregullojnë edhe ciklin përgjithshëm. Duhet një digresion të psikologja që ta me lindje, pas lindjes hiqen. Të disa hiqen, të disa gra që kanë pas lindje të vështira, ose edhe të shumë feshta, shumë lindje kanë pas lindjes, pas periudhës 6 mujore të lindjes, ato simptome manifestohen nga njëherë edhe ma shumë, simptome janë ma të shprehuna. Sidomos të ato gra që e kanë pas lindjen pak ma të vështirë, ose edhe kanë shumë lindje 3-4 lindje, e kanë pas ma herët probleme me sindromën premenstruale. Një ndër, më thon, terapit që ndoshta nuk vjen as mjeku, as është terapia fizikale, ose lëvizjet, aktiviteti fizik, preferohet spaku, nëse s'mundet me ecë spaku, për shembull, gjysmore bicikleta apo diçka tjetër në shtëpi, ndihmon mjaft në zbutjen e simptomeve, sidomos dhimbjeve, se ato që e tha edhe më herët, dhimbjet paraqiten sidomos kur është mungesë e vitaminës D. Në për nyje, në për ato paraqiten dhimbjet me të mëdha. Do më thonë që shumë e nevojshme me i buk të kontrolet. Po flas pak për përvojët të ne ginekolog, vijnë pacientët veç kur e kanë dhimbjen, jo për diçka tjetër. Dhimbja e bie pacientin, jo për shembull harresa, ngarkesa psiqike apo diçka tjetër. Ndoshta edhe pse nuk i di në orientimin e duhur. Nuk i, ndoshta edhe është ajo mungesa në shkolla edukatës përgjithshme shëndetit. Tek vonë, dhe thashtë më herët, s'ka shumë vite, 2-3 që e ku mësu këtë... Se sa do ku do kur ka informata, zbuten simptomet. Ndoshta nuk e deminohet procesisht sindroma premenstruale. Jo, din qysh me vepru pas taj. Din qysh me vepru edhe ka raste që me të vërtet pacientët janë në gjendje të rëndë psiqike. Ka raste që janë në gjendje me bua dhe diçka më të madhe. Dinin këtë pjesë shkojnë, të më thonë. Kur është rastin më i vështirë. Në disa shtete, sidomos në Amerikë, kur i kanë pa rastet më të vështira, kanë bërë edhe operacione radikale me heqjen e mitrës edhe të vezorëve. A lidhet kjo, doktor, me ndonjë çrregullim tjetër të mëhershëm, apo vetëm kjo... Jo, nuk e... Kjo pjesë e alargimit mitrës edhe të vezorëve? Jo, kur është nëse dikush e përjeton se dhimbja, stresi është individual. Dikush dhimbjen e përjeton shumë ma shumë. Dikush e përjeton ma letë dhimbjen. Dikujt pak, e ke ndinë si dhimbje. E ka pacienta që e ndinë dhimbjen të madhe, apo se edhe në aspektin psiqik s'munden me përballu këto. Përshkuan raste kur u dasht, për shembull, me hi në operacion me hek mitrën edhe vezort, për shembull, që nuk është e preferueshme, normal. Mirë po, prap jeta është para gjithash. Kjo në raste ekstreme, mos ta marrë me që është terapi hekja mitrës. Nuk është terapi, se gjithmonë provohet me terapi hormonale. Nëse terapi hormonale nëse mund të vazhdohet me terapi hormonale. Do me thonë, varet gjithçka prej tipit personalitetit. Edhe shkakton problemin premenstrual. Shkaktojnë shumë probleme, po bilet mi zbulu 2-3 probleme që e shkaktojnë, ato që munden me eliminu, nëse është vitamina E, vitamina B, shumë letë.
Në thonë pjesa e parë që duhet me e bashkë, me shku me po cilat kontrolet hormonale dhe të vitaminave. Ato që më dihen. Evelin, të këto raste të cilat thallë doktori ekstreme, por jo vetëm, të gjitha femrat të cilat i përjetojnë, a kanë predispozita shumë lehtë t'i pranojnë si simptoma tilla, apo janë diçka që duhet t'i fshefin edhe në vendin tonë i fshehin ende? Me që ke raste me rrethin. Stigmës edhe para gjykimit të zakonisht për shembull kanë tendencë që t'i lidhin këto dyja bashkë, kur dikush është i shqetësuar ose bën ndonjë veprim ndoshta jo shumë të përshtatshëm për një mjedis, kanë të ngjarë që ta stigmatizojnë ose edhe ta thirrin me kështë në pjesën e sindromës premenstruale ose është para ciklit ose diçka tjetër, që akoma ma shumë e vështërson këtë pjesë. Edhe zakonisht njerëzit që janë shumë ignorante bojnë këtë lidhje mes njërës e tjetrës, se kjo nuk ka asnjë farë kuptimi, asnjë farë lidhje. Biles është shumë e ultën që se lidhen këto dyja bashkë. Unë vetëm deshta me cek paraprakeshe më lidhë të komenti i zonjushës, me pa se cili është problemi për shembull në aspektin psikologjik, na e ndajmë nga çrregullimet dhe çrregullim, sindrom edhe simptom janë të ndryshme. Më thënë, kur është në fazën simptomale, janë 5 deri në 6 simptome, të cilat menaxhohen, ndoshta ka nevojë për farmakoterapi, ndoshta nuk ka nevojë për farmakoterapi, përfshirë këto dhe vitaminat. Te pjesa sindromale atëherë përjashtohen, domethënë, cilat probleme kanë nevojë për farmakoterapi, cilat nuk kanë, ndërsa te çrregullimi komplikohet problemi. Unë jam kompetente me fol vetëm për çrregullimet psikologjike ose psikiatrike bashkë, kështu që i bie që nëse është depresion disforik, atëherë dallimi në mes çrregullimit dhe sindromit e simptomës është që te çrregullimi e ka të pamundur aktivitetet me i përmbush, aktivitetet ditore, për shembull, nuk kanë mundësi për me mbajt punën, nuk kanë mundësi për me u kujdes për gjëra të ndryshme, dhe i bie që kanë irritim më të madh se zakonisht, kanë ndoshta pjesë të shpërqendrimit më të madhe dhe nuk kalon për një kohë më të gjatë, kanë lëvizje shumë të shpeshta të humorit, e cila nuk është e përshtatshme për ambientin ose veprimin që janë duke e bërë, edhe pamundësia për me u përgjigj në aktivitete ditore është ndoshta pjesa që e diferencon pjesën e sindromit dhe pjesën e çrregullimit. Pastaj këtu është edhe pjesa se është depresion para ciklit, që i bie që është e fazë më e gjatë, ndoshta fillon edhe para ditës 11, përcjellet edhe gjatë ciklit dhe pas përfundimit të ciklit. Ka raste kur vazhdon edhe matutje. Po, vazhdon edhe matutje dhe duhet më bëj diagnostifikim shumë le të themi i hollësishëm me po është në kuadrantin e depresionit madhor, a është vetëm depresion disforik, a është distimi, depresion për gjatë gjithë kohës që nuk ka përfunduar për 2 vite. Kush e diagnostikon nivelin? E bën psikologu klinik, e bën psikiatri, e bën mjeku i përgjithshëm, ndoshta e ka të njëjtur lëmin, por mbi të gjitha është e rëndësishme që asnjëherë për shembull të mos e stigmatizojmë personin i cili është duke përjetuar këtë gjendje, sepse stigma dhe ndoshta kjo pjesa e neglizhimit e thellon akoma më shumë së pari ndjesinë personale, sepse gjithë ky problematik lidhet pak a shumë me ndjesinë e personit, me humorin e tij dhe me perceptimin ose këndvështrimin që ka për problemin që është duke përjetuar. Po, jemi në minutat e fundit, unë kisha dashur shumë shkurt arbëresh për krejt ato gratë të cilat kalojnë në të njëjtat periudha para ciklit, vetëm një çështje të ëndën se si ja delti, duke marrë parasysh që puna e gazetarisë e the edhe vetë është mjaftueshëm dinamike, mjaftueshëm stresuese, dhe ç'a bën, si ja del? Ndonjë këshill ndoshta? Ajo çka kisha thënë, domethënë nis nga vetja. E di çka ki. Po. Unë thash edhe më herët, e besoj që edhe doktori dhe zonja psikologe e sqaruan tamam si duhet, që është shumë e rëndësishme që me i bë kontrollet fillimisht, që me ditë se çka ka. Pastaj unë thash kjo periudhë kur fillon B3, është vitamina B3. Në konsult me mjekun gjithmonë. Po, dhe pastaj në raste kur nuk është njëjtë muaj për muaj, dallon B6, vitaminën B6, dhe po është
shumë e rëndësishme me ditë me kontrollu ushqimin, mënyrën se si hanë dhe çka hanë, se pastaj janë disa ushqime që të mundojnë shumë, edhe e vështirësojnë me shumë situatën, dhe te kjo pjesa e mungesës së koncentrimit edhe shpërqendrimit, mjafton kur jam të shkru tekst, dal pak prej aty, shkoj ende më ose me mundohem që me ju përkushtu shumë punës, që mos me pas kohë për me përjetu ato, dhe pse është, si që thash, është pak është problem, po ja del edhe njerë kësha thonë që është shumë e rëndësishme që zonjat me shku me bo kontrol edhe për çështjen e mungesës së vitaminave, sepse kjo ka shumë rëndësi, që unë e thëmë edhe njerë prej vetës nuk e kum di që sidomos kjo pjesa mungesës vitaminës D i shton shumë dhimbjet në trup. Faleminderit Arbrish. Doktor, nëse kishë ajo që e tha dhe Arbrish është nëse bëhet diagnostifikimi i hershëm, kontekstin që u zbulu mungesa vitaminës apo çka është një ndër shkaktarë, se mundën me qenë kompleks i shkaktarëve, po në shumicën e rasteve është mungesa vitaminave, shumicën e rasteve që pastaj e vështërsojnë edhe punë tjera, është shumë lehtë. Nuk është të thonë që do të hiqen komplet simptomet. Mi po dukshëm zoglonë, është pak nështë edhe psikosomatike, disa vetën që mund me ndiku. Diagnostifikimi, po shumica hezitojnë pak në periudhë të mjeku me. Faleminderit, doktor, për këtë këshillon, shpresoj që të gjitha zonjat të paktën kanë marrë disa informata. Evelin, kam shumë kënaqësi në sa që na këshillon. Faleminderit. Faleminderit Arbrish, faleminderit edhe juve me që jeni gjithmonë me emisionin Familja Ime. Vazhdoni të qëndroni me Klan Kosovën. Ne takohemi prapë. Mirëmbëjtje.